Corporate social responsibility, or as it's known, CSR, is a concept and an approach that is very important to UNDP and to the United Nations. Kemi filluar që në vitin 2008 në kuadër të UNDP-s në Kosovë të promovojmë në lëvizje e cila quhet përgjegjësia korporative shoqërore, që do të ndihmojë fillimisht biznesit, por edhe shoqërisë tonë në përgjithësi, që të promovojnë një kontribut shoqëror në mënyrë më strategjike, më të organizuar në Kosovë. Përgjegjësia shoqërore korporative është një koncept i ri në Kosovë, i cili në fakt nuk është zbatuar atë shumë, mirë po mendoj se korporatët dhe kompanit, sektori privat në përgjithësi, ka filluar ta kuptojnë rëndësinë dhe sidomos roli i përgjithësisë shoqërore të korporatëve rritet në ato shoqëri ku dora e sektorit publik apo e qeverisë nuk ndihet atë shumë. This concept dates back to several years ago when the UN Secretary General created a platform that brought together now, since then, it's almost 7,000 participants. It's businesses, it's governments, but major businesses. Është një mënyrë e të bërit biznes në mënyrë etike dhe duke I ndihmuar edhe bizneset që të bëjë profit, por paralelisht I ndihmoj edhe shoqërisë tonë në punën e tyre të përditshme dhe në jetën e tyre shoqërore. It has been our goal to recognize those businesses that have taken that first step, and certainly I'm very pleased that we will be awarding a best business award for those companies that have taken that extra step to incorporate the CSR principles. Përgjegjësia korporative ndihmon bizneseve që të shkojnë përpara, të diferencohen nga biznese tjera duke zhvilluar produkte të tyre që identifikojnë punën e tyre, duke bërë projekte me të cilat ata involvojnë partner të ndryshëm që I ndihmojnë në të ardhmen për inkuadrimin e tyre në tregët regional, evropian, global. CSR is very important for Raiffeisen Bank. It's embedded in our strategy. And it's tangible in many things that we do. We have supported public kitchens around Kosovo, and this is all part of supporting the welfare of individuals in Kosovo. It provides hot meals to those who are unable to provide for themselves. We support football as part of a bigger initiative to get international recognition for Kosovo in UEFA and other key footballing bodies. We also support football at grassroots level for women and for Serbian minorities as well. Ky është viti I tretë, domthonë I bashkëpunimit mes Federatës Futbollit Kosovës dhe Raiffeisen Bankës. Një problem të ceket, sidomos viti I parë, kur të dyja polët kishin interes të përbashkët, mirë po më shumë duhet pranuar Federata e Futbolit, e cila ishte në një sikot, më së them të mjerueshme, mirë po shumë të vështirë, dhe ka ekzistuar edhe rreziku ku 5-6 klube kanë qenë para shuarjes së tyre, dhe ne duke I falenderuar Raiffeisen Bankës, ne kemi arritur që ato klube sa do kudo pak për fillim të shpëtojmë nga shuarjet e tyre komplete dhe pastaj jemi zgjeruar dhe fal Raiffeisen Bankës ne kemi arritur që të gjitha klubeve të lirojmë nga gjitha toksat që është doshur të paguhet dhe të bëhet buxheti për Federatën e Futbollit të Kosovës. Internally, we do a lot to support our own staff. It's embedded in our strategy that we want to be the employer of choice, and that means not just complying with labour law, but doing many things beyond the minimum requirements of labour law. And I think if you spoke to our staff now, they would tell you that this has been an extremely successful initiative. CSR comes right from the top in Raiffeisen Bank International in Vienna.
That's why it's also in our strategy, and it filters down all the way through the structure to the way we treat our staff, to the way we deal with our customers, and it also has an influence on the suppliers that we choose in this country, and they also have to have the same principles and values that we stand for related to CSR. Në këtë lëvizje shohim tre aktorë, është biznesi që është si lider, dhe pastaj është qeveria si partner, si dhe shoqëria civile si të kontribuos me idetë e tyre për zhvillim ekonomik më të mirë të vendit. I perceive CSR as the cornerstone of any sustainable business development. And this is due to a very clear fact that you cannot have any development unless all your stakeholders are supporting your business. The only way we can promote sustainably the CSR in Kosovo, it would be to introduce a CSR strategy on a national level. Titan as a group is very much involved in the CSR for many years now. Of course, now in Sharsen, we are in a new operation, and all this legacy has to be induced in our company as well. I think it should be an obligation of especially large companies to report in their annual reports on their CSR activities. Companies that prove that they have given resources related to CSR should be exempt from taxes. I believe that the CSR principles can find a very, very fertile land in Kosovo. The needs of the society are will be much better addressed and much faster answered when we are able to create a network of socially responsible businesses. Si korporat në vazhdimsi kemi një përkujdesje ndaj përgjegjësisë korporative ku kryesisht jemi të kufosur në disa dimensione apo fusha veprimi siç janë ato kulturore, sportive. Kemi të realizuar disa projekte siç është SOS Këndërdorf, KF, Fakulteti Ekonomik në Universitetin e Prishtinës dhe aktivitete tjera të drejtë për drejta personale. Mi po çdo herë më shumë jemi të fokusuar që këto aktivitete tona të koordinojmë në bashkëpunim me organizatat cilat merren me këto fush veprime. SOS Shatrat e Fëmijëve është një organizatë e cila jeton nga donacionet. Për fat të keq, muj me thonë që është një pjesë shumë e vogël e buxhetit që mbulohet nga korporatat tona, mirë po me gjithat shpresojmë që një të ardhme të afër do të gjejmë përkrahje edhe të më shumë korporatave. Është një numër i tyre, kemi për shembull Diamondin nga Gjilani, është IPCO, është Dukagjini, është Coca-Cola, si dhe kemi Meridianin, ku në shta kisha mujt me cek se pikrisht me ta kemi ba edhe sot një marveshje bashkëpunimi, të cilet na kam përkra përveç fushatave të ndryshme që kemi gjatë vitit, ata na kam përkra edhe me parkun e lojrave për fmi, ku vitin e kalium së bashku me Kuvendin Komunal Prishtinës kam bë ndërtimin e këti parku, dhe sot kemi nashku një marveshje bashkëpunimi që të vazhdoj mirë mbajtja e këti parku. When we promote CSR, it means that it's not a philanthropy that you do an action here or there, or you do some sort of charity event. It's about the way you operate. It's about what are your priorities, what sort of principles do you have in your own internal management, whether it's the working conditions that you offer, whether it's the connection that you have with the society where your business is located. Are you concerned about the citizens around where your business operates? Are you really involved in the community? Because businesses are part of the community. Whatever strategy is made in regards to CSR, it should be linked with all other strategies, sectoral strategies, education strategies, and all other strategies that are made or in the making. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që këto korporata do të thotë në farforme të vendisohen dhe të fillojnë në farforme që të japin një
kundërvlerë ndaj shoqërisë për efektet cilat mund të jenë efekte negative nga veprimi I tyre. We are a young country, we are a very poor country and we cannot afford to only focus on profits and nothing else. Përgjithësia korporative ka filluar që të zgjerohet, ka filluar që të bëhet një rrjet global dhe sot ka një peshë dhe një rëndësi jashtëzakonisht madhe edhe për ato kompani cilat mendojnë dhe pretendojnë që të bëjnë biznes në aspektin global. Bizneset kosovare të kyçin në platformën që ekziston në 200 shtete me 8000 anëtar, që të edhe ata të ndihmojnë në përmirësimin e imazhit të Kosovës, duke treguar që edhe ne dimë të bëjmë biznes, por edhe ne dimë të kontribuojmë shoqërisë tonë duke bërë biznes për të mirën e të gjitha palëve. Bringing on board businesses as partners together with all of the other stakeholders to support these goals of development, of human rights, of social well-being is it's a win-win situation for everyone. Impaktet e përzësisë kooperative në biznese sigurisht janë të mëdha për arsye se krijohet besimi ndërmjet komunitetit dhe biznesit dhe kjo avancohet dhe zhvillohet, kështu që besimi është shumë më I madh dhe një herë krijohet një klimë mirë për biznes. First thing would be to institutionalize social responsible business, that is by accepting the strategy through a government law, and we could do this relatively soon, perhaps not in this year but in 2012. I would say that creation of an agency which actually deals specifically with corporate social responsibility would be beneficial to Kosovo because that agency would act as a coordinating body for all CSR related activities throughout Kosovo. Është shumë e mirë që sa më shpejt kompanitë kosovare të fillojnë të integrojnë këto elemente në bizneset e tyre në mënyrë që përveç formave tjera cilat janë predispozita për bashkëpunim dhe ekonomi globale të fillojnë të investojnë edhe në përgjegjësinë shoqërore të korporatave. Si biznes kosovar në rritje e sipër, punën e përgjegjësisë sociale të korporatës ne kemi marrë gjithmonë shumë seriozisht qysh për fillimit. Edhe kur kemi ndezu për iniciativën për platformën CSR Global Compact, me njerë jemi kys, përveç përkrajes këti dokumentarit edhe të webit, ne gjithmonë kemi përkra edhe shumë iniciativa qytetare e shoqata tjera jo qeveritare me punë vullnetare e me çka do që kanë kërku prej njëve. Kosovo is facing a big challenge in terms of attracting investment, but it's never too early for businesses in Kosovo to start thinking about the CSR agenda and to try to incorporate that.